Tani, në qovë se do të prezumojmë se kur, si kur këto vota janë, a mund të kryim ndryshimit kushtetuese për të arritur të një marveshje e vlefshme? Si pas drejtës kushtetuese, kjo gjë përsëri nuk është e mundur. Për çfarë arsye? Sepse këtu nuk flitet për të ndryshuar disa dispozita periferike të kushtetutës. Këtu flitet për ndryshuar parimet thelbësore të kushtetutës, ato që formojnë gjithë rendin juridik shqiptar, ato që formojnë shtetin shqiptar sot. Ne flasim për ndryshuar nenin 1, të ndryshojmë nenin 3 të kushtetutës, të ndryshojmë nenin 10 të kushtetutës. Pra janë një sër dispozita shumë të rëndësishme që qëndrojnë në zemër të kushtetutës që ne kemi sot. Dhe kemi një doktrinë të drejtë kushtetuese që fletë për pandryshueshmërinë e parimeve themelore. Për rjedhoj, dhe në rast se kemi një përpjekje nga majoranca për të bërë këto ndryshime, si regull gjykata kushtetuese duhet t'i rrëzoj ndryshime dhe në fjalë. Po, gjykata kushtetuese po i rrëzoj? Atëherë nuk aplikohet. Po nuk ndodha asgjë, prapë aplikohen. Në Republikën e Shqipërisë kemi parë që vendimet e gjykatës kushtetuese janë një copë letër. Vendimet e gjykatës kushtetuese, për shembull, dhe në rastin e marrëveshjes me Italinë, thjesht ishte i papritur, nuk pritej ai lloj rezultati. Dhe tek ai rast, për elementin e ekstraterritorialitetit, gjykata kushtetuese tha që në këtë rast ne nuk na ndryshojnë kufijt e shtetit shqiptar, nuk përcaktohen kufijnë të rinj për këtë territor që do të përdoret nga Italia për pjesën e emigrantëve. Dhe për rrjedhoi, thot gjykata kushtetuese, nuk cënohet tërësia territoriale e Shqipërisë. Por nëse do të themelohet një shtet i ri, tërësia territoriale të cënohet në mënyrë flagrante, shumë të hapur. Tani çështja është, a është përdorur një terminologji e gabuar nga kryeministri? Dhe ka qenë një synim tjetër, për shembull, po të marrim nenin 10, neni 10, vetë neni 10 ka një shkelje tjetër shumë të rëndësishme. Neni 10 detyron shtetin që të jetë asnjë anës ndaj çështjeve të besimit, por të jetë dhe i barazlarguar nga bashkësitë fetare. Në këtë rast kjo cënohet haptazi sepse ka një favorizim shumë të ndjeshëm kundrejt një bashkësie fetare specifike. Por tani kush është synimi për realizimin e këtij, po themi shteti? Ai ishte synimi rritja e autonomisë së bashkësisë fetare? Nëse është kjo, këtë gjë e ka zgjidhur kushtetuta shumë kohë më përpara, sepse kushtetuta e përcakton fiks që bashkësitë fetare kanë pavarësi në administrim. E kanë diçka të tillë. Nëse është fokusi zgjerimi i kësaj autonomie, përsëri kushtetuta e ka zgjidhur këtë me një marrëveshje që Këshilli i Ministrave mund lidhi me bashkësinë fetare, po jo për themelimin e institutit të ri, thjesht për zgjerimin e asaj autonomie administrimi. Dhe ka disa praktika në nivel ndërkombëtar të tillë. Kemi për shembull rastin e malit Athos në Greqi. Është një komunitet fetar, ka një autonomi administrimi më të zgjeruar, për shembull një nga rregullat që kanë aplikuar aty është që pengojnë hyrjen e grave, dhe kjo është dhe për faktin se janë murgj dhe këto janë rregullat e tyre. Por kjo tregon për një autonomi pak më të zgjeruar. Kemi rastin e Tibetit për shembull. Tibeti është një njësi administrative që ka si thua është një qeveri lokale, por ve për të mbrojtur atë kulturën, fenë e tyre, traditat e tyre. Por gjithmonë brenda shtetit të Kinës, brenda juridiksionit të tyre, brenda suverenitetit të tyre, pa e cënuar tërësinë territoriale të Kinës. Tani duhet kuptuar edhe pak rrethanat mbi të cilat fitohet kjo autonomi pak më e gjerë. Tani, në rasin e Tibetit, Tibeti është një zonë që është i aneksuar nga Kina. Për të garantuar bashkëjetesën e kulturave, bashkëjetesën e njerëzve, shtetet arrin të kjo konkluzion që japin pak autonomi më të gjerë. E kuptoj, por ne nuk jemi në rastet kësaj natyre në Shqipëri. Pikërisht për këtë, zotëri Rama në postimin e sotëm thotë se, po e përmbledh, pa bërë gabime në citim, ky komunitet rrezikon të zhduket në vitet që do të vinë, sepse është më izoluar, më i vogël dhe nuk ka një mbrojtje të madhe siç kanë komunitetet e tjera katolike, të krishtera apo muslimane. Dhe për këtë arsye e me këtë edhe logjikon për te edhe të tjerave që thot rolin e madh që kanë pasur në krijimin e shtetit shqiptar, në çlirim etj etj. Shiko, bektashin realisht kanë patur një rol shumë të rëndësishëm për Shqipërinë, në historinë tonë. Por çështja është që dhe kriju një shtet tyre. Po pikërisht. Dhe këto arsye që jep kryeministri nuk janë arsye të mjaftueshme që të justifikojnë krijimin e një shteti të ri. Edhe vetë bektashin nuk e kanë pretenduar ndonjëherë. Nuk ka qenë kjo teza më parë që hajde të krijojmë një shtet bektashi. Kjo ka dalë, domethënë të gjitha arsyet që janë prezantuar janë propozuar nga kryeministri sot për themelimin e këtij shteti të ri janë totalisht pabazuara. Nuk kanë u fol për intolerancën, po intolerancë Shqipëria nuk ka patur. U fol për të mbrojtur, po nuk shihet një rrezik i qartë që na çon tek ajo. Pastaj, edhe nëse do duam që të mbrojmë apo edhe të jepet një mundësi për të zgjeruar etj me radhë.
ka plot mënyrë se si mund të realizohet. Ka plot suporte për shembull që mund të bëhet, që ndoshta mund të bëhet në mënyrë të barabartë, ndoshta edhe me bashkitë e tjera fetare, sepse duhen ruajtur dhe parashikimet e kushtetutës, që qartësisht e vendos në pozita të tilla. Që bën gjithë nga i shtet, domethënë. Ai do të ishte një precedent shumë i rrezikshëm për Shqipërinë. Mendoj që ajo do të hapte një derë shumë të rrezikshme. Vendosja e precedentit ka pasur edhe diskutime, qoftë edhe në mënyrë ironike janë ngritur pyetjet. Po mirë, po pse jo ne bashkësitë e tjera fetare, pse mos ta kemi edhe në një shtet? Po pastaj do ngri mund të ngrihen dhe minoritete, pse mos ta kemi edhe në një shtet? Kjo hap derën e copëzimit të territoreve shqiptare. Edhe është një edhe sikur të jetë thjesht një propagandë për të tërhequr vëmendjen në nivel ndërkombëtar, është shumë e rrezikshme për Shqipërinë kjo. Shqipëria ka luftuar jashtëzakonisht shumë për të mbrojtur sikur edhe vetëm territoret që ne kemi sot. Dhe kjo është shumë e rrezikshme edhe sikur thjesht për bisedë.